Jam gabim është edhe subjekti politik i vetëm që ka fituar zgjedhjet në këtë pjesë të qytetit të Mitrovicës. Derisa janë reagime të shumta të bashkisë ndërkombëtare, vendet e Quintit kishin reaguar ditë më parë sa i përket mospjesëmarrjes së listës serbe në këtë proces zgjedhor, derisa edhe Bashkimi Evropian ka pasur një reagim ditën e sotme, të cilën e kanë parë me keqardhje mospjesëmarrjen e listës serbe në procesin zgjedhor të përcaktuar nga institucionet e Kosovës, krejt kjo pas dorëheqjes në mënyrë demonstruese që kishin bërë ish kryetarët e komunave të pjesës veriore të Kosovës. Jam këtu bashkë me Skender Sadikun, zëvëns kryesues në kuvendin komunal të Mitrovicës, gjithashtu edhe me Betim Osmanin, që është kandidat nga iniciativa qytetare për të udhëhequr me komunën e pjesës veriore, derisa bashkë mua është edhe Emir Azemi, ish zëvëns kryesues në Mitrovicën e Veriu. Gjithashtu me Emirin do të bëjmë edhe një analizë sa i përket edhe opinionit tim mbi krejt atë që kishim deklaruar në infomagazin në një lidhje të drejtë për drejtë kohë më parë, ku pikërisht analizuam procesin zgjedhor. Zotin Osmani, po e filloj me ju, si e pat në fakt mos pjesmare në listë sërbe, ndërko që ju jeni ndër kandidatët e certifikuar për pjesmare në zgjedhjet 23 prit. Po, ne si iniciativë, dhe më thonë, me shpallin e zgjedhë kemi apliku për kandidaturën tonë. Besoj që lista sërbë ose qytetarët është për të arka që qytetarët të komunitetit sërbë nuk janë të përfatësur në këto zgjedhë, jo për listën sërbë, sepse si që dim, me thonë, nën kryetari i listës sërbe është i akuzuar edhe për vrasje edhe për korrupsion në Kosovë, po ashtu edhe për kryetarin e tanishëm të listës sërbe, dhe më thonë ka dyshime për korrupsion. Në më kjo është një mos punë e institucioneve tash edhe 10 vite ku lista sërbe dhe më thonë është merë me kriminalitet edhe me kontraband, ku institucionet të e nuk kanë vepru me arrestu ata që kanë qenë të dyshuar për këto gjëra, edhe qytetarët e komunitetit sërb kanë marrë, domethënë, pa përfaqësim adekuat të tyre në qytetin e Mitrovicës. Këto po them vetëm për qytetin e Mitrovicës, se shumica e qyteteve tjera të Veriut kanë edhe opsione tjera, po për Mitrovicën e Veriut, domethënë, kjo është shkaku i frikës nga këta përfaqësues ose struktura të listës sërbe. Kjo, dhe më thonë, është që nuk i kalon qytetarë tjera ose iniciativa tjera të kandidojnë për... Do të marrë nga një komente edhe nga mësafirë tjerë, për të analizuar dhe mëtutje shkaqet që kanë shtyrë pra listën serbe të vazhdoj të bojkotoj institucionet e Kosovës, mos pjesëmarrën e tyre në zgjedhje. Zotin Azemi, të në mendoni pra që do tjetë ky proces zgjedhor, a ka qeni pritur për ju që asë në këtë momentum politik lista serbe do të refuzon të përfshije në një proces zgjedhor? Por nuk është çudi që lista sërbska nuk merë pjesë në të zgjedhje. Tani më lista sërbska është e delegjitimume në veriun e Kosovës, por edhe në Kosovë në tërsi, pas zhvillimeve, do thot, të fundit që kanë ndodhë në Kosovë, jashtë Kosovës, do thot, në Bruxelles, edhe në orë, lista sërbska nuk e ka më përkrajen edhe besimin e qytetarëve sërb në veri. Nuk është më më rëndësi sa do të merë pjesë lista sërbën në këto zgjedhje, se në zgjedhje që mund të shtyhen në veri ose në Kosovë në tërsi, a do të marrin pjesë zgjedhje, por shtrohet pyetja se a do të marrin pjesë qytetarët dhe iniciativat ose partitë tjera politike ose vetë lista sërbën në këto zgjedhje. Duke marrë parasysh që ne kishim një marveshje në Bruxelles, do thot marveshja franco-gjermane është e quajtur, ose e quajtur, më pasaj kishim